Edhe është hera e fundit që është në kom tonë. Më kam vesh për pikë të qefit. A e di pikën e qefit? Senet e, senet e tuja i merr, i merr, unë senet e mia i marr, edhe unë ti mos s'kem. Edhe i ndajmë punët, ë? Çka? Shumë mirë. Kush po kush po po shyqyr që s'kom nuk punuar me ty se ti shku pa ma kishe dash shpinë për gjysë. Gjysa, më takon mu, gjysa! Veç kulmi, kulmin, du me morë kulmin! Senet e tuja i bën gati sonte, unë të njët. Ti flen në krevet, unë flen të tjetër anë. Do me bësh dhe mua pak gati, kur bësh ato të tua. Në zonë, të më hedhë shikime natën. Ose, unë më ka foli sinqerisht, në zonë, Ti nuk ke faj palaço kur të pranova unë ty të vije të flije me mua palaço. Veç një diçka të në zonë. Që më bën ti mua presion krevati se do vdes unë po s'kena me ty. O palaço. Jo, jo, që kimet, po ti ti normal që vdes ti po flet më. Normal, normal. Ti nuk ke faj kur të pranova unë ty aty, të vije të fusje kokën, se bëje si shpirt i keq. Na ktheve gjithë krevatet me kokë mbrapsht, me pa këmbët e mia. Edhe Me pa këmbët e tuja? Po. Pse i pata larguna? A s'e di, kështu ke thënë? Pse a kem të fol në Skype-a? Nuk e di, kështu ke thënë. Po leme këto sene, baba, leme këto sene, baba. Kështu ke thënë, duket. Leme këto stila, baba. Po, ça tha mund të besoj mu? Pa, s'e di unë tani, të besoj, s'të besoj. Ça del nga goja jote them unë, unë vetëm aq komentoj. Qatë minut që kom, Vetëm ça del nga goja jote. A di ku të kom? E, Egli, që të nga të je? Jo, është. Jo, shpit.